Përshëndetje nga treva e Rahovecit. Toka but, ato nuk janë plluq që i ka prapa me traktor, mirëpo si lloj kultivatori që po ngulën tokë afër një metër. Pranverë, kohë gjallërie, ku fillojnë me lulëzu pemët, natyra gjelbrohet, gjithçka gjallërohet. Do, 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 hop, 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 mashallah, mashallah. Gruri. Sa bukur ka bi. Puna i jep hijeshi edhe natyrës. Hmm. Bereqeti nga toka Kosovës. Ja dhe vreshti i kitur apo i krastitur, si i thonë disa. Hmm. Bletët veç kanë fillu për ndalë. Nuk pysin motin Valle kan More u pëshin hotin Në Brestosën pritet hasmit janë ra Për valle pushkve me gjokset kala O derdhën gjakun e burrëris Katër pishtarët e liris Fundi janari krushqit mi ka ngrit Për Kosovë për Shqipëni Fundi janari krushqit mi ka ngrit Për Kosovë për Shqipëni Kthehemi te fidanet e Bekës, ku i gjini gjitha fidanet duke punu me të madhe, duke u punu edhe këtu mundini mu furnizue. Në Krushë te Agrolimi. Kjo është kaftori që don besë për mi majt nxehtë derisa të nxehet koha mirë. Edhe domatet. Big Beth. Amerika. 049, ju nuk e shini nga dielli, 939 049 392 334 392 334 Oho! Ajo tjetra ka mu përgatit si kjo. Këtu vetëm është mbjell, është hudh fara. Edhe këndej. Punë, punë. Punë edhe bëjnë punën e pastër, ta janë djemtë. Shërnikom. Jem prag stinës pranverës, kumbulla vetëm sa s'ka lulëzu. Tash në mars, pasi jemi në fund shkurt, marsin e kemë me ngjarje me plot histori, e kemë edhe përvjetorin që e shënojmë këtu. Fshatin Krushë e Madhe, një nga fshatrat që e ka pësu nga barbaria serbe me, me, me 243 të vrarë dhe 64 i kemë zhdukur. Kanë marrë kufomat e na kanë hupë. Alas, kufomën e babës nuk e di ka kanë çu. Ma kriminel se shkijet nuk di a ekziston në një popull në racë në botë. Ta veç forcën e njohin. Kjo është teknologjia që e shpikin bujqit, teknika, duhet mu gjetë për me rrafshu dheun për me mjell rasadin tjetër. Si autostradë e ki bo, a?